Do të kemi një lidhje në këto momente me kryetaren e bashkisë të Shkodrës, zonjën Voltan Ademi. Zonja Ademi, ju përshëndes nga studio ABC News. Përshëndetje, u keni mirë. Dhe ne urojmë gjithashtu që ju t'jeni mirë në këtë situatë, por duke parë që qyteti i Shkodrës është një qytet shumë problematik nga videot, nga informacionet dhe raportimet e gazetarëve tanë, çfarë po ndodh më konkretisht me këtë qytet? Pra, sipas raportimeve, në zonën e pedonales ka shumë pika kyçe ku njerëzit grumbullohen për të bërë shëtitjet e tyre pas ditës apo aty ku janë përqendruara dhe bizneset, në mënyrë që njerëzit bëjnë blerjet e domosdoshme. Çfarë ndodh? Pse nuk ka prezencë të shtuar të policisë për të marrë masa që këta njerëz të mos dalin nga shtëpitë e tyre në një numër kaq të madh dhe të grumbullohen? Në fakt, dje ka pasur një problematikë shumë të madhe, sidopos pas dite, sepse mëngjesi mendoj që u menaxhua shumë më mirë, dhe pas dite, pedonalia e Molës, por edhe në një lëvizte në qendër të qytetit, ka pasur në mënyrë të pa pranushme prezencë të njerëzve që në gjithë rrethot e pa justifikueshme kanë dalë pikërisht për të shëtitur, nëse mund ta quaj kështu. Kuptoj që dje ajo çfarë ne verifikuam është që ishin dy posaçërore, qoftë nga policia rendit apo policia ushtarake, që kanë qenë prezente. Dhe duke parë situatën, në mbrëm kam orderuar që policia bashkiake sot, duke shpresuar që edhe policia rendit jetë atje, në tre pika kyçe të qytetit të jenë prezent gjatë mëngjesit, por edhe nga ora 4 deri në 6, pikërisht për të parandaluar dhe për të siguruar që ajo që ndodhi dje të mos ndodhë. Kuptoj që kjo kërkon pa diskutim, angazhimin edhe ndërgjegjësimin e gjithë secilit, sepse forca është tjera anë, por mendoj që për sa kohë që siguria e gjithë secilit prej nesh varet nga ne, mendoj që ne kemi dëshirë që të përgjigjemi me asaj që ndërgjegjja por atë kryen atë. Kjo vlen për të gjithë qytetarët që shpresoj të më dëgjojnë përmes televizionit tuaj. Zonja Ademi, edhe vetëm një moment, vetëm një gjë dua të ftoj. Unë kam provuar të kontrolloj gjithë në mëngjes, sa është që ka qënë mërësit në mëngjes, por se sot në mëngjes, për shkat të kufizimit shumë të madhë, që është mëngjes, për kryerjen e domozosë të shërbimeve, ka një dytje të pa imaginueshme të njerëzve që dalin në fakt për të kryer punë, por të orarë të punëton për të siguruar që ata të marrin shërbimin. Dhe, verifikova që të gjitha zyrat postare, të gjitha zyrat e bankat, të gjitha subjektit apo shërbimet në markete. Ka rallë të ftuar të njerëzve ku ata dalin fakt për të marrë shërbimeve, por kufizimi ekstrem i ka bërë të mundur që të mos kenë hapësirën e domosdoshme për ta marrë. Kemi parasysh ka një kulturë në Shqipëri që ti të blesh, po themi, në market për një javë apo është edhe kapaciteti financiar shumë i vogël nga tjerë, sa mund. E ndoshta, kam të konsultuar në fakt në mëngjes, komisionet e veprimit civile pranë prefektit të qarkut Shkodër, që të mund të rishikohet pikërisht ora. Që do të thotë, pasi që në vendimin tim nuk ka as vlerë të vendoset 4-6, se unë duke di se për të parë duhet që të jetë kjo hapësira 4-6 në mënyrë për qytetarët, ku nuk ka shërbime. Unë mendoj që në do të ndenjë gjatë para ditën dhe fejojmë vetëm për të kryer blerit, shërbimit të urgjensës, të studion, për të vajtur, për të marrë datë, apo atë që janë të domosdoshme për familjen, dhe duke mos e rrethuar në 2 orë, 2 orë janë të, imaginoni, në orën 10, nuk është që nga ora 6, në orën 6, ka të kanë të hapura. Zonja Ademi, si pas jush, aja vlen që të lihet në dorë qytetarve, të presim, të mbasim kohë derisa ata të ndërgjegjësohen për mos dalë nga shtëpia, apo duhet që të marrim masa edhe më të rrepta në qytetin e Shkodrës? Unë mendoj që masat e rrepta në kushte mos pasjes të mundësisë për të përballuar qoftë testimin, qoftë diagnostikimin, qoftë sistemin e shërbimit, unë shpresoj jo duhet të uroj të zemër, po nuk jemi vënd që të bëjmë përjashtim në raset e problemeve të rënda shëtësore për shkak të virusit.
ne nuk kemi kapacitete në Shqipëri për ta menaxhuar. Atëherë në këtë rast e vetmja mënyrë për ta për të përballë është pikërisht me izolimin dhe vetë izolimin e gjithë secilit prej nesh. Dhe në ajo që mendoj se duhet bëhet e para masat janë të domosdoshme, nga ana tjetër duhet të mendojmë për kohën kur i lëm hapësirë njerëzve për të kryer shërbimet. Dy orë të mëngjesit më verifikoj që janë të pamjaftueshme. Dy orë të pasdites janë të tepërta. Që do thot, mbase vlen që ta sjellim para ditë orarit, t'i lejojmë njerëzit jo në rrallë, po ta marrin shërbimin në një kohë më të shtrirë dhe të dalin vetëm për këtë qëllim dhe në këtë rast forcat e rendit, policia bashkiake mund të sigurohet si duke kontrolluar pikërisht këto lëvizje të njerëzve të sigurohet që këta dalin vetëm për këtë qëllim dhe pasdite nuk ka asnjë arsye pse ne të lejojmë daljen kur kjo kërkohet me do e mos si një mas parandaluese e domosdoshme në kushtet e pamundësisë për të përgjigjur me shërbim sektor. E qartë, ndërkohë me ta. Ndërkohë, zonja Ademi, për të moshuarit, pensionistët, cilët jetojnë vetëm dhe komunitetin Rom, bashkia e Shkodrës, çfarë masash ka marrë në mënyrë që tu siguroj atyre nevojat bazë? Ne kemi në fakt u bë e 6 ditë në Shkodër, që ne përveç dezinfektimit që vazhdojmë të bëjmë çdo ditë, ka bërë një kalendar të saktë, ne kemi një listë të plotë njerëzve në nevojë, i kemi dërguar në fakt për para vendimit në ministrave prefekturës së Qarkut të Kosovës, ka komisionin e emergjencave civile, dhe ndërkohë kemi kërkuar më një herë sipas planit tonë të shpërndarjes përmes bankës sonë muslimore, që kemi bashkë në fakt përballen me pacientën, të jojë përshtetjen, qoftë me asistencën dhe ndihmën muslimore, por edhe ndihmën me materiale higjienike, se dhe kjo në vazhdimësi, por edhe me ndihmën në raste të nevojave specifike kur bëhet fjalë për kryer të shërbimeve për mos me tretë. Ne u bë 6 ditë tashmë dhe do vijojmë e bëjmë për ditë. Sot kemi qenë në Rresina dhe në dy lagje të qytetit. Nesër përsëri të vazhdojmë në dy lagje të qytetit edhe në njësi tjetër administrative. Duke kemi 20 grupe pune në terren dhe punojmë gjatë kohës që është e lejueshme duke sqaruar që edhe stacioni të jetë i sigurt për aq sa mundemi ne në kushtet e një detyrimi për të punuar, por e detyrimi për të ruajtur në aspektin shëndetësor. Sipas kufizimeve të reja të kryeministrit, në fakt nuk lejohet që punonjësit e administratës shtetërore, punonjësit të bashkisë, të prefekturës, do të lëvizin në këmbë, pra do të shmangin përdorimin e makinave. Ju e keni zbatuar urdhrin e kryeministrit Rama? Ne operojmë të gjithë në këmbë, kemi vetëm 2 makina që marrin materialet dhe shoqërohen nga një personel në makinë dhe stafi i gjithësisë që është në vend shtëpi me shtëpi duke dërguar material. Që lëmë të dera dhe zhvendosni kuptohet të veshur dhe pajisur me mjetet tona. Ne nuk kemi mjetet të tjera, përjashtojnë mjetet për desinfektimin, që janë të mbrojtjes nga zjarrit të shtimit dhe të ndërmarrit të sjellit, që janë makineri pune. Të tjera nuk ka në qarkullim nga stafja të administratës publike. Unë shkoj e në këmë. E qartë, ndërkohë, përsa i përket janë pashmangshme, duhet themi, ka edhe njerëz cilët humbin jetën për shkaqe natyrale. Përsa i përket ceremonive mortore në qytet, si procedohet duke për që të shmanget grumbullimi i njerëzve? Në fakt, në basë një verifikimi para prak që unë kam bërë në koordinim edhe me operatorin që ofron shërbimin për bashkinë Shkodër, sepse edhe kjo është një ndër çështje që ne do duhet të mendoj, do duhet kemi menduar në fakt, është që ne kemi autorizuar në fakt një staf që është i operatorit, por edhe joni bën supervizionin në shërbimin e varrimit, pranë varrizave në Shkodër, por nga ana tjetër jemi përpjekur që të këshillojmë të gjithë në mënyrë që ta respektojnë këtë. Në ditët e para nuk është respektuar. Ditët e fundit mendoj që kjo ka ardhur të u redukuar dukshëm dhe shpresoj që të mund të vazhdoj pikërisht të jetë në kujdesin e të gjithë familjarëve në raste se do të kenë një fatkeqësi larqof, por që do të kenë, sepse në jetë jetojmë edhe në fundit mund të kemi edhe raste të tilla. Zonja Ademi, ju falenderoj shumë që ju kisha drejt për së drejti në studion e ABC News dhe ju urojmë suksese në këtë menaxhim dhe përballim të kësaj situate në qytetin e Shkodrës. Unë shpresoj shumë, e rëndësishme është që ne
të bëjmë atë që dim të bëjmë shumë mirë. Ne duam shumë familjen tonë, pra në e thirja është për të gjithë qytetarë e Shkodrës, të njësive administrative, me besimin në Zotë dhe me dashurin për njëri tjetërin, të ruaj njëri tjetërin të dhe qëndërë. Ju falim derit shumë. Falim derit shumë.